Adoleshenca është një fazë kalimtare mes fëmijërisë dhe të rriturit dhe duket se në kohët e sotme është bërë më e vështirë se ç'mund të ketë qenë ndoshta 5 vite më parë. Ne ndiqni në programin e sotëm për të mësuar disa mënyra se si mund të ndihmojmë adoleshentët tanë. TWR Albania prezanton Shpresë për ty. Përshëndetje mikesha të dashura dhe mirë se vini në programin Shpresë për ty. Është kënaqësi që jemi sërish së bashku dhe ju falenderojmë që na ndiqni dhe bëheni pjesë e programeve tona. Unë jam Dena dhe unë jam Marta. Përshëndetje të gjithave. Siç e thamë edhe në programin e kaluar, u kemi kushtuar një cikël prej 5 programesh adoleshentëve, të cilët sot përballen me një sër sfidash që për prindrit e brezit tim flas për vitet 70-80, por edhe për prindërt e një brezi më pas janë pothuajse të panjohura. Është vërtet Arta, por doja të shtoja edhe diçka tjetër. Duket sikur sot sfidat e adoleshentëve janë bërë më individuale dhe me këtë dua të them se ajo që është problem për një adoleshent nuk është për një tjetër, ose një adoleshent mund të ketë më shumë se një problem. Ke të drejtë Dena, dhe gjithashtu dua të them se psikologjia e adoleshentëve është shumë interesante dhe njëkohësisht edhe shumë komplekse. Adoleshenca është një fazë kalimtare mes fëmijërisë dhe të rriturit dhe gjatë kësaj periudhe individët përjetojnë ndryshime të thella që ndikojnë në mënyrën se si mendojnë, ndjejnë dhe veprojnë. Le të flasim për disa aspekte të rëndësishme të psikologjisë së adoleshentëve. E para janë ndryshimet fizike dhe hormonale. Adoleshenca shoqërohet me ndryshime të dukshme hormonale që kanë një ndikim të madh në emocione, sjellje dhe reagime. Puberteti është periudha kur trupi fillon të kalojë ndryshime të rëndësishme, si rritja e lartësisë, zhvillimi i karakteristikave seksuale sekondare dhe ndryshimet në strukturën e trurit. Këto ndryshime mund të shkaktojnë pasiguri, paqartësi ose tensione emocionale. E dyta është formimi i identitetit. Një nga karakteristikat kryesore të adoleshencës është kërkimi i identitetit. Adoleshentët shpesh janë në kërkim të vetvetes dhe po provojnë disa persona të mundshëm për të kuptuar se kush janë dhe cili është vendi i tyre në botë. Kjo mund të shkaktojë konfuzion dhe kërkesa për përvojë dhe eksperimente, përfshirë lidhjet romantike, ndryshimet në stilin e jetesës dhe vlerat personale. E treta është ndikimi i grupeve shoqërore dhe familjes. Në këtë periudhë, adoleshentët janë të ndjeshëm ndaj ndikimeve të grupeve shoqërore dhe miqve. Grupi i shoqërisë luan një rol të madh në modelimin e sjelljes dhe vendimarrjes, duke përfshirë stilin e veshjes, sjelljen sociale edhe ndjeshmërinë ndaj rregullave të shoqërisë. Megjithatë, familja gjithashtu mbetet një faktor kyç edhe mund të ndikojë në zhvillimin e emocioneve dhe mendimeve të adoleshentëve. E katërta është rritja e pavarësisë dhe konflikti me autoritetin. Adoleshentët shpesh fillojnë të kërkojnë pavarësi dhe të angazhohen në rebelim kundër autoriteteve, duke kërkuar të shprehin mendimet dhe dëshirat e tyre në mënyra që mund të duken kundërshtuese për prindrit dhe mësuesit. Kjo mund të shkaktojë tensione familjare dhe sociale, por është një pjesë e natyrshme e zhvillimit të adoleshentëve për të bërë individ të pavarur. E pesta është rritja e vetdijes dhe reflektimi mbi të ardhmen. Adoleshentët fillojnë të bëjnë pyetje më të thella për jetën, qëllimin e saj edhe për rolin që kanë në shoqëri. Ata mund të përballen me pyetje ekzistenciale dhe shpesh janë të ndjeshëm ndaj ideve për të ardhmen e tyre. Kjo është një periudhë që shoqërohet me shqetësime për mundësitë profesionale, shkollimin dhe vendimarrjen për të ardhmen. E gjashta është eksperimentimi dhe marrëdhëniet sociale. Adoleshentët shpesh kalojnë përmes eksperimentimeve me sjelljen, ndjesitë dhe lidhjet ndërpersonale. Kjo është një kohë kur ata mund të krijojnë lidhje të ngushta romantike, të eksperimentojnë me substanca të ndryshme si alkooli, cigaret ose droga, dhe të provojnë kufit e mundshëm të rregullave sociale. Ky proces mund të jetë për të provuar dhe mësuar, por gjithashtu mund të sjellë rreziqe për të cilat do të flasim pak më poshtë. E shtata është përvoja e emocioneve të thella. Adoleshentët janë shumë të ndjeshëm ndaj emocioneve. Ata përjetojnë ekstreme emocionale, përjetojnë ndjenja gëzimi edhe pasigurie, përjetojnë tension edhe frikë. Pasiguria për identitetin edhe dëshira për miratim nga të tjerët mund të shkaktojnë stres edhe ankth. Adoleshentët shpesh janë më të prirur për të vepruar impulsivisht edhe për të reaguar emocionalisht,
ndaj situatave që janë të rëndësishme për ta. E teta është rreziku i depresionit dhe problemeve mendore. Për shkak të ndryshimeve të shumta që ndodhin gjatë adoleshencës, shumë të rinj mund të përjetojnë ankth, depresion dhe stres të lartë. Kjo mund të lidhet me presionet sociale, performancën akademike, marrëdhëniet me miq dhe familjen, apo edhe për shkak të ndikimeve hormonale dhe biologjike. Është e rëndësishme të merret parasysh mbështetja dhe ndihma për adoleshentët që kalojnë periudha të vështira emocionale. Adoleshentët mund të menaxhojnë sfidat e shëndetit mendor duke kërkuar mbështetje nga të rritur të besuar, prindrit, mësuesit, këshilluesit, duke praktikuar teknika vetkujdesi, si mendimi i qartë dhe ushtrimi, duke ndërtuar një rrjet mbështetjeje të fortë dhe duke kërkuar ndihmë profesionale nga specialistë të shëndetit mendor nëse është e nevojshme. E nënta është zhvillimi i aftësive të vendimarrjes dhe mendimit kritik. Në këtë periudhë adoleshentët fillojnë të zhvillojnë aftësi të avancuara për të bërë zgjedhje, për të menduar në mënyrë më të thellë dhe për të parë pasojat e veprimeve të tyre. Kjo është një periudhë e rëndësishme për zhvillimin e aftësive të mendimit kritik dhe për të mësuar marrjen e vendimeve të përgjegjshme. Në fakt, dena adoleshenca ka qenë gjithmonë një periudhë sfiduese, por në botën e sotme, kjo fazë e jetës është bërë edhe më ndërlikuar. Teknologjia, presioni i shoqërisë, për cilat ne folëm edhe në programin e kaluar, pasiguritë për të ardhmen dhe rreziqe të tjera si duhani, përdorimi i drogës dhe alkoolit, e bëjnë adoleshencën një rrugtim të mbushur me sfida serioze. Tani do të përmendim disa nga sfidat më të mëdha të adoleshencës. Do të doja t'ju thosha se gjatë këtij cikli për adoleshencën dhe problemet e saj më të mëdha, mund të dëgjoni gjëra që ne qëllimisht i kemi përsëritur dhe e kemi bërë këtë për t'i theksuar ato më shumë dhe për të tërhequr më shumë vëmendjen e prindërve, por edhe të gjithë personave që kanë lidhje drejt për drejt me adoleshentët, si mësuesit, psikologët e shkollave e të tjerë. Ja disa nga sfidat më të mëdha të adoleshentëve sot krahasuar me 10 apo 15 vite më parë. E para është presioni i rrjeteve sociale dhe krahasimi i vazhdueshëm. Rrjetet sociale kanë ndryshuar mënyrën se si adoleshentët e shohin veten dhe të tjerët. Fotot dhe videot që shfaqin vetëm anën perfekte të jetës krijojnë një standard të rrem që shumë të rinj përpiqen të arrijnë. Kjo sjell ndjenja pasigurie, vetëvlerësim të ulët dhe shpesh ankth apo depresion. Studimet kanë treguar se përdorimi i rrjeteve sociale lidhet me rritjen e simptomave të depresionit dhe ankthit të adoleshentët. E dyta janë pritshmëritë e larta nga familja dhe shoqëria. Adoleshentët ndihen të shtyrë të jenë të suksesshëm, të sjellshëm, të përgjegjshëm, por në fakt ata shpesh ndihen të ngarkuar dhe të pakuptuar. Ata nuk kanë gjithmonë hapësirën për të zbuluar veten dhe për të zgjedhur rrugën që duan vërtet. Një studim nga Pew Research zbulon se 88% e adoleshentëve ndihen të stresuar nga presionet për të patur sukses në shkollë dhe në jetën sociale. Disa nga zgjidhjet praktike për këtë sfidë përfshin ndihmën për të rinjt që ata të zhvillojnë aftësi të mira menaxhimit të kohës dhe mësimit, inkurajim i zakoneve të shëndetshme si gjumi dhe ushtrimi fizik, promovimi teknikave të relaksimit dhe komunikimi me mësuesit për t'u adresuar shqetësimeve akademike. E treta, përdorimi i drogës është një rrezik real. Një nga problemet më të mëdha që hasin sot adoleshentët është qasja e lehtë në lëndë narkotike. Shpesh, kjo nis si kurreshtje ose si përpjekje për t'u përshtatur me grupin, por mund të përfundojë në varësi të rrezikshme. Sipas raportit të ESPAD, rreth 16% e adoleshentëve 15 deri në 16 vjeç kanë provuar kanabis dhe kjo shifër është në rritje. Drogat përdoren edhe si mënyrë për të përballuar stresin, ankthin ose mungesën e përkrahjes emocionale. Le të ndalemi pak këtu Dena dhe të flasim për disa nga ndikimet e drogës tek adoleshentët. Menjëherë pas një sfondi të shkurtër do të rikthehemi në studio për të folur pak më shumë për pasojat e drogës, duhanit dhe alkoolit tek një adoleshent që është përdorues i tyre, si edhe për disa çështje të tjera që lidhen me këtë moshë. Jemi sërish në studio mikesha të dashura, po ndiqni programin Shpresë për ty, edhe jemi duke folur për sfidat e adoleshentëve sot. Sfida e fundit që përmendëm në pjesën e parë të programit është aksesi dhe mundësia për përdorimin e drogës.
Kështu në vazhdim do të vazhdojmë të flasim për dëmet që sjell përdorimi i saj, por edhe i duhanit dhe alkoolit tek një adoleshent. Së pari, droga dëmton zhvillimin e trurit tek adoleshentët. Truri i adoleshentit është ende në zhvillim dhe droga ndikon drejt për drejt në këtë proces. Ajo mund të dëmtojë përqendrimin, mund të dëmtojë kujtesën dhe vetkontrollin. Sipas studimeve, përdorimi i substancave në moshë të re rrit rrezikun për çrregullime mendore dhe varësi afatgjata, dhe dëmet që shkaktohen në këtë fazë mund të jenë të përhershme. Së dyti, droga sjell pasoja në arsim dhe jetën shkollore. Përdorimi i drogës dhe alkoolit ndikon drejt për drejt në suksesin në shkollë. Adoleshentët që përdorin lënë narkotike përballen me vështirësi në përqendrim dhe në të nxënë, mungesë motivimi, rënje të notave, konflikte me mësuesit edhe shpesh edhe izolim nga grupi. Studimet tregojnë se adoleshentët që pinë alkool ose përdorin drogë kanë më shumë mundësi të dështojnë në shkollë dhe të kenë shenja të mungesës së përqendrimit dhe angazhimit edhe më vonë në jetë. Së treti, përdorimi i drogës sjell vështirësi në marrëdhënie me familjen dhe miqt. Kur një adoleshent përjeton stres dhe përdor substanca apo kalon sfida emocionale, kjo ndikon drejt për drejt në marrëdhëniet e tij me të afërmit. Shpesh lindin konflikte në familje, mungesë besimi dhe komunikimi. Po ashtu adoleshenti mund të izolohet nga miqtë e vërtet dhe të afrohet me shoqëri që e nxisin në sjellje të dëmshme. Sipas një studimi të Child Trends, 45% e adoleshentëve që konsumojnë alkool dhe drogë shprehin se kanë pasur probleme të mëdha në marrëdhëniet me familjen dhe me miqt. Së katërti, përdorimi i drogës në adoleshencë sjell rritje të rrezikut për varësi dhe probleme të shëndetit mendor. Përdorimi i drogës dhe alkoolit që në moshë të re e bën trurin më të ndjeshëm ndaj varësisë. Por përveç varësisë fizike, shumë të rinj zhvillojnë probleme si depresion, ankth, paranoj apo ndjesi boshllëku. Sipas një raporti të vitit 2020, adoleshentët që konsumojnë alkool dhe drogë kanë 5 herë më shumë mundësi të zhvillojnë çrregullime mendore gjatë moshës së rritur. Por edhe pirja e duhanit në moshën e adoleshencës ka shumë pasoja. Duhani është një tjetër rrezik që përballet gjithnjë më shumë nga adoleshentët. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, rreth 9% e adoleshentëve 13 deri në 15 vjeç në Europë pinë duhan çdo ditë dhe 90% e të rriturve që pinë duhan e kanë filluar atë para moshës 18 vjeç. Duhani dëmton mushkrit dhe sistemin e frymarrjes dhe është një shkak kryesor i sëmundjeve të zemrës dhe kancerit të mushkrive. Po ashtu, përdorimi i duhanit mund të sjellë probleme me përqendrimin dhe suksesin në shkollë. Një tjetër problem me shumë pasoja në moshën e adoleshencës është edhe konsumi i alkoolit. Sipas një raporti të vitit 2020 nga ESPAD, mbi 60% e adoleshentëve 15 deri në 16 vjeç në Europë kanë konsumuar alkool të paktën një herë gjatë jetës dhe 35% e tyre kanë konsumuar alkool në muajin e fundit. Alkooli ka një ndikim të rëndë në trurin në zhvillim, rrit rrezikun për aksidente dhe shpesh çon në sjellje impulsive dhe të rrezikshme. Po ashtu, 1 në 4 adoleshentë që konsumojnë alkool shprehin se kanë pasur vështirësi në arritjen e objektivave shkollore dhe sociale. Dhe tani, duke ju afruar fundit të programit ton për sot, ja disa hapa të rëndësishëm që do t'ju ndihmojnë ju si prindër të ndërtoni një marrëdhënie të shëndetshme me adoleshentët dhe t'i trajtoni shqetësimet e tyre në mënyrë efektive. Hapi i parë është identifikimi i hershëm i problemit. Ndryshimet në modelet e gjumit, zakonet e të ngrënit, ulja e interesit për aktivitetet të zakonshme dhe të shëndetshme, rënja e notave në shkollë dhe izolimi janë shenjat e hershme të depresionit. Kërkesat në rritje për performancë të mirë, konkurimi me miqt e të tjerë mund të çojnë gjithashtu në stres të padëshiruar. Të qenit vigjilent ndaj këtyre shenjave në fazën e hershme të tyre mund të ndihmojë për të parandaluar dëmet e mëtejshme dhe për t'i udhëhequr adoleshentët që në mënyra të shëndetshme të trajtojnë shqetësimet e tyre. Hapi i dytë është përhapja e informimit edhe njohurive. Disa nga problemet që vijnë nga kurioziteti dhe nevoja për pavarësi ose nga një ndjenjë kontrolli mund të jenë eksperimentimi me alkoolin ose drogën në moshë të mitur, intimiteti fizik ose shtatzania. Shpesh besohet se edukimi i fëmijës rreth seksit do t'i bëjë ata të duan të eksperimentojnë. Por ky është një mit. Të folurit me adoleshentët për këto gjëra do të mundësojë atyre të jenë të informuar dhe do të heqin tabut në thonjza mbi këtë temë.
Nuk është sekret që niveli i ekspozimit që adoleshentët kanë sot si rezultati i internetit është i pakrahasueshëm. Varësia nga interneti është problemi që po rritet më shpejt ndër problemet e zakonshme të adoleshencës. Prindrit duhet të flasin me adoleshentët edhe t'i bëjnë ata të vetëdijshëm për sigurinë në internet dhe se si të mbrohen nga rreziqet që vijnë nga interneti. Prindrit mund të krijojnë një listë rregullash që thon qartë se kur duhet ta përdorin internetin, cilat faqe duhet të vizitojnë dhe cilat masa sigurie duhet të ndjekin, dhe natyrisht të diskutojnë qartë se pse duhet i bëjnë këto gjëra. Bisedat e shëndetshme, të drejta dhe të rregullta rreth këtyre temave do t'i ndihmojnë adoleshentët të bëjnë zgjedhje të informuara. Hapi i tretë për ta ndihmuar adoleshentin tuaj ta kalojë lehtësisht këtë fazë të jetës është respektimi i mendimit ose vendimeve të tij. Kjo gjë do të përmirësojë vetbesimin dhe vetvlerësimin e tyre. Aftësia e shumicës së të rinjve për të zhvilluar vetvlerësim pozitiv ndikohet nga jeta familjare dhe kritikat e prindërve. Kthimi i respektit në një virtyt të ndërsjellë do të ndihmojë në zhvillimin e një lidhjeje më të fortë midis jush dhe adoleshentit tuaj. Hapi i katërt është besimi dhe pranimi. Besimi është baza e çdo marrëdhënieje. Përgjimi, pyetja e tepërt apo dyshimi do ta dëmtojnë lidhjen, duke çuar në sjellje të rebeluara si gënjeshtra, vjedhje, fshehje dhe mungesë respekti. Është e rëndësishme t'i pranojmë adoleshentët ashtu siç janë dhe të ndërtojmë besim tek ata. Kjo do t'i ndihmojë të besojnë dhe të pranojnë veten në çdo mjedis apo situatë. Hapi i 5 për ta ndihmuar adoleshentin tuaj është komunikimi dhe hapësira e sigurt. Një kanal komunikimi i qartë hap shumë mundësi. Kjo jo vetëm që përmirëson marrëdhënien, por edhe e ndihmon adoleshentin të besojë tek prindrit dhe të flasë me ta për tema të ndjeshme, si ngacmimi, presioni nga bashkëmoshatarët, abuzimi e të tjerë. Prindrit duhet të ndihen të lirë për të folur me adoleshentët e tyre rreth problemeve të zakonshme të adoleshencës, si takimet, seksi, droga dhe alkooli. Pa aftësia për të diskutuar të mirat dhe të këqijat e jetës, i shtyn adoleshentët të bëjnë hapa të gabuar nga kurioziteti që kanë. Komunikimi është çelësi për të zhvilluar një raport ku adoleshenti të ndihet komod kur flet me prindërit e tij. Gjetja e ekuilibrit të duhur mes të qenit një mik dhe një prind është e rëndësishme, pasi kjo do të ndihmojë në zhvillimin e raportit të nevojshëm. Përdorimi i efektshëm i komunikimit do të ndihmojë në ndërtimin e besimit, respektit dhe pranimit midis adoleshentit dhe prindit. Një tjetër hap shumë i rëndësishëm për të patur adoleshent të shëndetshëm është kërkimi i ndihmës. Me kalimin e kohës, kërkimi për ndihmë profesionale është bërë një praktikë e zakonshme dhe më e aksesueshme. Është e rëndësishme që adoleshenti të fuqizohet me informacion rreth kërkimit të ndihmës, madje edhe pa prindin. Po ashtu është e rëndësishme që një prind të jetë i vetëdijshëm për nevojat dhe kufizimet e tij dhe të jetë i hapur për të kërkuar ose pranuar ndihmë nga profesionistët. Kemi mbërritur kështu në fund të programit ton për sot, mikesha të dashura. Mund ta dëgjoni këtë program si edhe programet e tjera Shpresë për ty në YouTube dhe t'i ndani ato me mikeshat tuaja. Mjafton të kërkoni TWR Shpresë për ty dhe do të gjeni aty këto programe. Gjithashtu për çdo pyetje, kërkesë për lutje apo nëse doni të ndani historinë tuaj me ne, ju inkurajojmë të na shkruani një letër në adresën TWR Albania, kutija postare 130 Tiranë. Të na dërgoni një email në twralbania@gmail.com ose të na shkruani një mesazh në faqen tonë në Facebook dhe Instagram Shpresë për ty. Ne ju urojmë një javë të bekuar dhe miru dëgjofshim në programin e ardhshëm. Ndoshët programin Shpresë për ty.